Sfida me skorabit dhe vllaznisë B e zhvilluar të shtunën në Peshkopi u mbyll me momente tensioni. Kapiteni i Shkodranëve Enesi Sufi akuzon drejtorin e klubit Dibran se e kërcënoi pasi kishte hyrë në fushë nervozuar nga kartoni i dhënë kundër një futbollistit Korabit. Në atë momente shkaktoi acerim tek drejtori sportiv i Korabit, Mziu. Unë qelloj që i duela para, por ai vazhdoi me fjalët e tij, do ju vrasta, do ju vës plumin. Në ato momente ne unimet pa sigurt, sepse ishim edhe jashtë piston, jashtë kodrës. Klubi Shkodran reagoi duke kërkuar që të merren masa, duke paralajmëruar se në rast të kundërt do të konsiderojë edhe të tërheqen nga kampionati i kategorisë së parë. Por Korabi hodhi poshtë akuzat duke i quajtur shpifje. Trajneri i ekipit të parë të vllaznisë Ernest Gjoka, i cili pak javë më parë u sulmua kur përlargohej nga fusha e stërvitjes, tha se duhen marr masa pa vonesë. Unë them që duhet i dorë fort, që nëse këto gjëra dhe këto llafe janë të vërteta, merret masë herë përgjithmonë. Në qoftë se nuk shpëtojmë nga këto lloj situatash, atëherë do vazhdojmë të jemi në një vorbull shumë të shëmtut dhe kjo nuk është e mirë për askënd në futboll. Ngjarjet antisportive nuk kanë munguar edhe këtë sezon në futbollin shqiptar, veçanërisht në kategoritë e ulta, ku dhuna është më e pranishme.